Seancë me tensione. Jo, nuk ishte tensione. E vetmi tension ishte që na filloi të na pikote kondicioneri i ri ke salla re. Ishim blloku tubat. Vërtet e kam. Kryemadhi, juve ju bashkon me Metën tani më gjykimi i zakonshëm. Tre të tjerë u veçuan. Një koment për këtë? Shiko, normalisht që tre të tjerë do veçoheshin sepse s'kishe çfarë, domethënë nuk ke, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them që ajo është një çështje politike, do një durim strategjik. Gjyqi midis meje dhe Ilir Metës dhe po themi drejtësisë së re është një gjyq politik i cili ne që kemi qenë edhe shkaktarët e reformës famshme drejtësisë do paguajmë ato faturat tona që do t'i paguajmë dhe po i paguajmë, por në fund të ditës nuk kemi pse të marrim me vete dhe njerëz të cilët janë të pafajshëm, vetëm duhet që të plotësojnë kornizën. Ndarja e çështjes është një gjë pozitive mund të quajmë, ose një lloj po themi, nuk mund ta quaj shpresë, se nuk e shikoj ashtu, sepse do të thotë që personat të cilët kërkojnë ndarjen e çështjes pranojnë të gjykohen me provat që janë dhe e vërtetë është edhe analiza financiare që është bërë për maman time Fatime Kryemadhi e tregon dhe ja jep të sakta që ajo ka burimet financiare, ka të ardhurat në gjithë periudhën e saj të jetës, pra po themi. Kështu që edhe çështja pretendimet që ishin për shoqen time Ema Çokun, pra po themi që është një pretendim që thonë ato pse ke bërë ti deklaratë noteriale kur e ke bërë në 2024, por normal se në 2010-ën s'kishte pse bëni deklarata noteriale sepse të dyja nuk ishin subjekti i hetimit pasuror ose i deklarimit. Dhe nga ana tjetër, edhe pretendimi që është thënë për fshehjen ose për llogarit derdhjet bankare që ka bërë mamaja ime apo kredit apo overdraftet, vetë në dosjen që ka SPAK-u të dorëzuar në gjykatë, është hetimi pasuror që ka bërë ish kryetari i ose ish inspektori, ish kryeinspektori i deklarimit pasurisë Adriatik Llalla, që ka filluar diku që në maj të 2009-ës dhe e ka zgjatur për 12 vjet. Kështu që është një proces që në një farë mënyre pretendimet për mos deklarim, pretendimi për abuzim nga mamaja ime nuk qëndron për shkakun sepse është hetuar që në atë kohë nga institucionet e pastrimit parave apo dhe inspektoriati i deklarimit pasurisë. Këto janë shkresa dhe dokumenta të sekret faktikisht, ne në dosje i kemi parë. Kryemadhi, unë e pyet avokatin e Ilir Metës, në lidhje me një deklaratë që tha Meta për përgjegjësinë e shpenzimeve, ku tha nuk mbaj përgjegjësi, po, çfarë ka bërë dhe ju quajti po, patjetër. Se gratë janë ministri i Brendshëm i shtëpia. E keni qenë ju në familjen Meta Kryemadhi, ministri i Brendshëm? Jo, unë s'kam qenë, unë kam qenë klasa punëtore që zbatoja gjithë mbarvajtjen e shtëpisë. E para një herë nuk ka asnjë shpenzim të tepruar nga pretendimet që në një pretendim nga SPAK-u. Bëhet fjalë për operacionet shëndetësore të vajzës time dhe të mia, një operacion të zotit Meta, që edhe ato kanë qenë të deklaruara. Sigurisht pretendimet në dosjen e SPAK-ut nuk ka asnjë operacion plastik, nga ato që pretendohet, biles dini që këtë javë jam ke ata çunat e Andales, ma kanë pra, kontrollu dhe kokën për shenja. Ilir Meta, në familje. Për fatin e tij të mirë, por edhe për fatin e tij të keq. Për fatin e tij të mirë është që duke qenë burrë shteti, ai nuk është marrë asnjëherë me gjërat e shtëpisë, pra me dritat, me ujin, me shtëpinë, me gjellën, me drekën, me darkën, me fëmijët, me shkollat, me spitalin e fëmijëve etj etj. Ky është fati i mirë, pra nuk ka është pjesë asnjë lloj shpenzimi dhe asnjë lloj marrëdhënie time me kushuririn tim Adrian Shatku, që edhe ai është, edhe ajo është histori tjetër, fati i atij qylaxhia i gjithë jetën ka përfituar një 10 milion euro tani në Amerikë, se tani që çështja shkoi për gjykim, do të hapen gjithë letrat, sepse është shkelur privatësia dhe gjithë marrëdhënia e mirëbesimit që ka midis SPAK-ut dhe Ministrisë dhe Departamentit të Drejtësisë, sepse dokumentacionet e presupozuara që janë marrë të Adrian Shatkut janë marrë pa vendim gjykate, gjë që është totalisht e kundraligjshme dhe e dënueshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që nga ana tjetër, po them ke fatkeqësia e saj është që Ilir Meta për hir të politikës ka kaluar shumë pak kohë me fëmijët e tij, gjë që e cila fëmijëritë e fëmijëve tanë nuk do të na kthehen më kurrë, sepse ne kemi menduar që duke u dhënë të tjerëve më shumë do të kontribuonim më shumë.